Ta gëzoni kryeministrin e ri shqiptarëve. E kush është ai? Kush është ai? Edi Rama kryeministri. Po unë unë. Ha, hajde urime. Faleminderit. Urime kryeministër për mandatin e katërt, do të drejtojë Shqipërinë. A ke ndonjë ndonjë urim ndonjë gjë, ndonjë kërkesë? Ore, ti. Çe ke këtë? Ky është akullore i thonë. Jo ta Si po, si si e shef situatën? Atë pallacin ku e ke? Si e shef situatën? Jo, Ua, si e shef? Si e ka i më? Si urimi juaj për Edi Ramën si kryeministër për mandatin e katërt? Tashi vota e, e mori, ajo tregon. E tregon. Ai do, do rroj. E mori vetë apo ja dhanë? Apo e bleu, Po, apo dëgjo. u shitëm. Ai, Jo, ai, pu, e ai e meritoi. punën e bëri për vete edhe për e, atë partinë. Po. E punën e Po për bëri e shqiptarët- fitoi. E? Po për shqiptarët boni gjë? Për shqiptarët, bum ka dhënë një ashtu abone. Ka lloj abone, ë? Nuk e di a do ta mbaj. Për më gjë.